Doza 3 e vaksinës kundër COVID-19 pritet që të merret në më pak se 6 muaj pas marrjes së dozës së dytë. Pas mbledhjes së qeverisë, ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu deklaroi se përveç këtij afati, Komiteti Teknik i Ekspertëve pritet që të rishikojë edhe uljen e ditëve të karantinës për të infektuarit me COVID-19. Komiteti I ekspertëve është duke e vlerësuar pikërisht këtë aspekt, pra rishikimin e bërjes së dozës përforcuese përpara afatit 6 mujor. Dhe gjithashtu jemi duke vlerësuar me Komitetin e ekspertëve edhe ditët e izolimit në kuadër të variantit të ri Omicron. Por në një kohë kur vendet e Bashkimit Evropian kanë hequr masat kundër COVID-19, ministri I Shëndetësisë deklaroi se është ende herët për të shpallur fitoren mbi virusin. Ajo çfarë dua të them është që sot ne kemi mbi 18.000 raste aktive të cilat janë pra në masën 98% me variantin e ri Omicron, është herët për të shpallur fitoren ndaj virusit dhe është herët për të marrë vendime të cilat nuk janë të bazuara në situatën epidemiologjike. Këtë të mërkurë Këshilli I Ministrave vendosi edhe krijimin e komisionit të posaçëm për kujdesin e fëmijëve që kanë humbur prindrit në kryet e detyrës.